Këtë javë policia në zbatim të planit të njoftuar të masave për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore ka bërë me dije se janë arrestuar rreth 14 shofer në efektin e alkoolit dhe drejtim mjeti pa patentë, si dhe ka vendosur edhe 752 masa administrative për shkelje të ndryshme dhe ka pezulluar 75 leje drejtimi mjetësh. Sipas policisë, në njoftimin e saj, bëhet me dije se janë dëshkuar me masa administrative 67 drejtues mjetësh për mos përdorim të rripit sigurimit. Janë dëshkuar 95 drejtues mjetësh të tjerë për përdorim të celulare gjatë drejtimit të mjetit, janë dëshkuar 152 drejtues mjetësh për paragarim të gabuar, janë vendosur 752 masa administrative për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Drejtoria Vendore e Policisë së Durrësit këshillon çdo përdorues rrugë që të respektojë rregullat e qarkullimit rrugor, duke eliminuar çdo shkak që shërben si burim aksidentesh. Ajo bën me dije se kontrollet të tilla nga ana punojës dhe qarkullimit rrugor do të vazhdojnë dhe në ditët në vijim si dhe në fundjavë.